Dhe po ashtu, çështja e këtij afati 20 ditor që ai e ka marrë si një afat mbi cilën ne pas kemi heq dur nga ideja e propozimit apo kthimit të përgjigjes mbi kërkesën e tij, është çështje e cila nuk gjendet asku në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra nuk ka një nën kushtetues i cili e përcakton një afat kohor mbi të cilën ne duhet t'i kthejmë përgjigje. Ne ju kemi përgjigjur në gjitha 5 letrat që ka pas presidenti. E kemi tregu që për ne prioritet është luftimi i pandemis COVID, por mos harojmë një gjë. Mungesat, zbrastit që mund t'i ketë kushtetuta, normën kushtetuse interpretën gjykata kushtetuse, por zbrastirat kushtetuse nuk i mbush presidenti Republikës së Kosovës. Nuk është kushtetuta liber fëmijësh të shkollave apo të parashkollorve, ku pjesët e mbetura mund t'i vazhdoj presidenti me idetë e tij.